Sot është e diela e 29 gjatë vitit liturgjik. Momenti i shenjtë. Lutja e përditshme. E jani tek unë, të gjithë ju që jeni të lodhur prej barës rëndë, dhe unë do t'ju çlodh. Ja ku jam, o Zot. Kam ardhur ta kërkoj praninë tënde. Me afsh e dëshiroj fuqinë tënde që shëron. Po të donë të hyi të më thoshte diçka. A do të kisha mundur të dëgjoja? Po të dëshironte të më jepte zemër dhe të më sfidonte. A do të kisha mundur këtë të vëreja? Lusë për hirin e lirimit nga brengat vetjake dhe për të qenë e hapur ndaj asaj çfarë dëshiron të më komunikoj Zoti. Si po e ndjej veten për një mend, e pa brengosur, e turbulluar. Ndoshta jam e qetë, e lumtur pse ekzistoj. Por ndoshta e frustruar, e mërzitur dhe e zemruar. E pranoj atë çfarë ndjej realisht, sepse hyj më do pikërisht të tillë siç jam. Lute shpirtin shenjt që të të ndriqoj dhe të të hap mendjen dhe zemrën që të mund të dëgjosh Zotin se si po të flet në fjallën e ti. Nga libri i Isais profet, kapitulli i 53, reshtat 10 dhe 11. Por Zotit i pëlqeu të ndrydh me vuajtje. Nëse e jep jetën e vetë flish për blyese, do të shoh një trashëgimi mot gjatë. Me anë të ti, do të kryhet vullneti i Zotit. Për shkak të vuajtjes së shpirtit të ti, do ta shoh dritën e do të ngihet me njohjen e saj. Shërbëtori im i drejt do të shfaqsoj shumë, mbi vete fajet e tyre do t'i marrë.
profeti Isaia para thot ardhjën e Krishtit Jezus, shërbëtori që vuan, dhimbja dërmuese e kryqit, angthi. A mund të pranoj këtë? E kujtoj një imazh të vuajtjeve të të pafajshëmve sot. Një foshnjë e uritur me pak shanse për të ushqyer dhe ngjyrë mirë. Një student i vetmuar ose një person i moshuar. Një nxënës i ngacmuar. Një familje, shtëpia e së cilës është shkatruar nga lufta ose përmbytjet. Çfarë ndjenja më ngjallin këto imazhe? Ndoshta jam duke e përjetuar vetë vuajtjen e të pafajshëmve. Ndoshta nuk kam fare kuptim për masën e vuajtjeve të Krishtit. Ndoshta kam nevojë për një ndjenjë më të madhe të mëkatit tim. Duke u nisur prej të gjitha këtyre pikpamjeve, mund t'i drejtohem Krishtit tani, pa fuqishëm. Kur ta dëgjoj përsëri fragmentin biblik, mund të kërkoj ndihmën e Zotit që të kalojnë nga koka ime në zemrën time. Çfarë thot zemra ime si përgjigje Ungjillit? Hiri që më mbulon edhe mua. Nga libri i Isais profet, kapitulli i 53, rreshtat 10 dhe 11. Por Zotit i pëlqeu ta ndrydh me vuajtje. Nëse e jep jetën e vet flish për blyese, do të shoh një trashëgimi mot gjatë. Me anë të ti, do të kryhet vullneti i Zotit. Për shkak të vuajtjes së shpirtit të tij, do ta shoh dritën e do të ngihet me njohjen e saj. Shërbëtori im i drejtë do të shfaqsoj shumë. Mbi vete fajet e tyre do t'i marr. Duke i vërejtur reagimet e mia
gjatë kohës kur lus në bazë të shkrimit shenjt. A është ajo për mua sfidë, ngushëllim, apo më shtyn të largohem? I flas këtij shërbëtori të vuajtur në kryq. Çka dua t'i them? Qëndroj në këtë bisedë e dëgjoj përgjigjen. Po të falenderoj, o Zot, që mund të kaloj këto pak momente vetëm me ty. Edhe në jetën e apostujve, nxënësve dhe dishepujve të Krishtit, shohim se si del në dritë prirja e natyrshme e njerëzve për afirmim, famë dhe shpërblim, siç ndodh kjo tashmë në botën në të cilën jetojmë. Jezusi e ka shpjeguar kuptimin e vërtetë të madhësisë, shërbimin dhe kujdesin për të tjerët. Kuptimi se Jezusi është shërbëtori ynë është ajo që na ndihmon dhe na jep zemër në shërbim të tjerëve. Ati ynë që je në qiell, u shenjtrofte emri yt, ardh mbretëria jote, u bëft vullnesa jote, si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na i jep sot, na i fal fajet tona, si i falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të bijem në tundim, por na liron nga i keqi. Amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjtë, si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen.